Dy profesorët e nderuar, akademik profesor dr. Anastas Angeli dhe akademik e asociuar profesor dr. Adrian Civici, u shpallën fitues të çmimit Eqerem Çabej, çmim shumë i rëndësishëm për veprat më të mira shkencore të punuara në 4 vitet e fundit. Triologjia, kriza ekonomike në kohën e koronavirusit, përballë krizës, sfidat e teorisë dhe politikave ekonomike, si dhe drejt një krize të re, energjia, inflacioni, rritje çmimesh, çoroditje tregjeve, u përzgjodh mes 23 veprave të tjera në garë. Profesor Anastas Angeli tha se për këto botime është dashur një punë gati 4 vjeçare. Është vlerësim, respekt për punën. Kënaqësi, natyrisht edhe gëzim për ne të dy, që sot morëm të çmim për tripikun e krizës ekonomike në kohën e koronavirusit dhe të përballjes me krizën dhe të krizës fundit të tregjeve të krizës ekonomike. Objekti veprave është zhvillimi dhe përballja e ekonomisë shqiptare në rrethanat e jashtëzakonshme në kushtet e pandemisë dhe krizave të ricikluara. Botimet përmbajnë analiza të qarta të situatave kritike që ka kaluar bota dhe vendi, si dhe rekomandime të vlefshme për institucionet qeverisëse.